La tëdhi asirra men edhe asirrak. Kujdes, mos shpalos sekretin e të qerve edhe nëse ka ta kanë shpalos sekretin tënë. Për shkak se sekreti është emanet. Dhe të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, di musliman nëse takohen dhe bisedojnë, nëse i kthejnë shpinët e ti në kjo, a i kibi kjo biseda është emanet. Mos u ban nga atinve të cilët e hup emanetin e vllau tënë.